Familjarët e Ekli Progës, 42 vjeçarit që humbi jetën pas një sherri me 29 vjeçarin Denis Meçe, thonë se policia e neglizhoi rastin dhe se veproi me vonesë. Motra e viktimës, Jonida, tregoi se uniformat blu pretendonin se ai ishte rrëzuar dhe jo dhunuar. U vrapoi për në spital. Futem direkt te urgjenca e shikoi Eklin të shtrirë, të masakruar. Me mjekët që ishin duke i dhënë ndihmën e fundit. Ai ndoshta kishte mbaruar në atë moment, por ishin duke i bërë elektroshok. Asnjë, do të thënë, nga familjarët nuk e planonin që kishte ndodhur. Derisa dorëzohen mjekët që na i heqin gjitha pajisjet, që nuk mund ta kthenin në jetë. Në shok dal jashtë, ishte plot me polica. Pyes çfarë ka ndodhur. Edhe më thonë është rrëzuar. Kanë folur për pjesën është rrëzuar, goxha, deri në pjesën nuk e dim, por jo që të vinë që të thoshin. Kemi lëshuar njerëz, po mbledhin prova, po marrim kamerat, kemi marrë dëshmitar. Policia ka lëvizur shumë vonë. Ajo pretendon se edhe ambulanca nuk shkoi në kohë për të dhënë ndihmën e parë. Ambulanca nuk vinte. Është afruar, ka gjetur djalin te zestim të rrethuar me njerëz, merr ambulancën, zhvonuar ambulanca gjysmore, po gradec që për 2 minuta arrijej. Policia nuk pranonte që të lëviznin trupin, duhet vi ambulanca. Ai ndoshta ka qenë gjallë, mund ta shpëtonin, nuk e di. Ndërkohë pronarët e bizneseve rreth vendit ku ndodhi ngjarja, thanë se 42 vjeçari nuk ishte problematik. Djali është rritur këtu. Ai është rritur këtu. Është rritur te neve. Shumë djali i urtë, i respektuar, me një familje shumë të mirë, nuk e di se çfarë ka ndodhur. Unë isha në punë. Unë kur më mora vesh ata thanë që kishte pirë. Pa i faktisht unë se kisha parë në njërë të pire. Nuk e kisha parë në njërë si që thonë që jo pinte. Tu gjehu në aje lokalin e kishte këtu që punonte. Unë këtu kam kaq vite me Eglin, punon këtu, kam 9 vjetë punë dhe unë këtu. Marim kafet aty, vjen, mirte një gjau, Eglin mjep një gjau. Me këto komunikimin e kishim ishte shumë i qetë, se kam parë të asë të zilët me njëri, asë të ngatrohet. Ngjarja e rëndë ndodhi pas ditën e së shtunës në Pogradec, ku viktima si pasojë e dhunës u ushtruar nuk mundi dot të mbijetojë.